Albin, Albin Kurtin, s'ka me to, ti një notë zja pas e nish me livduve që aty. Kon. A Fatmirin, qysh kon? Qysh me livdu? Me livdu që, ku thash unë, ai ka bashkëqeveris me këtë që ta që ka shkatru Kosovën 20 vjetë, që thoni ju, ti tha kjo ma pak. Po ma pak si... Si fuqi politike. Si vite, jo si vite. Shiheni, shiheni, Po, si fuqi politike. Mundo pak, kushtim, cili pak fillu që ku ju një, që ju një me vedijet plot, Militanti i VV-s, votuesi i tij, simpatizantët e VV-s, po menojnë që parti tjera do mos do shmerit do të mja votu qeverit. Pse mo e bulla demokraci? Jo, mos e ka Pse mo mja votu? Jo, jo, s'kush. Po ato që për ty, ku, me kë e bën vetëvendosja? Ose as, a e bën vetëvendosja? Se Sadiku thotë që se bën e hiç. ka vendin kushtetues, Jo, ky thotë inshallah se bën. fituesi i zgjedhjeve e ka. Normale, ja, gjë normale. Vetëvendosja duhet, po çka është Mos me po qeverisja? qeveri vetëvendosja. Po vetëm ta dëgjojmë. Çka është qeverisja e përgjithshme në demokraci? E obligohesh si partia po me gjetë partner. Merë si me 22% është. Zoti Gashi, do të me gjetë partner në demokraci. S'mund është vetë, bre, se atëherë je një diktator, një Ata shkë- vazhdon ka met në ligjërata. kofkën tonë, ka met një Lenin, si ati duhet si tam atje për boll. A e ka Stalinin dvogël atje në kofkë ka. Dogmatist klasik. Mas poku, Me mas kon djali i poku, ri, mundesh më me mbledh kon më djali i ri më blerin, por aty po drejtojnë, ase ti je më i kthjellë në këtë aspekt. E me kon ideologjizuar ekstremisht dogmatik, si dënoj, unë nuk po Pse, shoh. po, pse, ja, Me akuza kon e djali i ri, padrejtë, e val, val. padrejtë, e padrejtë, Me si kon akuzë. djali i ri, E padrejtë, i si kthjellë, me akuzë. shkollë të kryme, edhe me mendu. Më do më një totale dogmatike, u s'kum pa. Për çka? S'kum Ja, pa. Po, veç dy tri fakte Po, me ma ja Stalini, pse. Stalini, Shiko, ma apo to veç që- Qa jo, se një e pak herë ma pa, ti duhet me shku atë prokurori, jo më gazetar, ai se din këtë Jo, punë. stalinist, stalinist. Që kjo dogmatizëm. Po mi, dogmatizëm. Dogmatizmi lidhet me stalinizmin, a do më ju moj teori këtu një orë. Jo, Po s'kem s'kam nevojë, s'kem bra, nevojë. Po, Ale duhet ma të to që lidh për na ta. salët. Po, vetëm është... Vetëm diçka Zoti nëse Goshi. mendon, Po, Dhe mendon Zoti ti na Goshi. fy Ndryshe, neve. zonja zotri, Problemi është që nëse, shkruani nëse, pyetjen tuaj, po vazhdo ma to. nëse ti nuk din me bo koalicionime, partner me gjetë, me qeveris, ik me shko të shtëpia. Po, presupozime. Shohe më udhën. Po presupozime Po, ki. shkruani pyetjen Jo, tuaj. nuk e kam, por E, jemi arsye se direkt në dëgjoje. Facebook, Ja, ja, Njëra shkruani prej, një koment njëra këtu. prej eksponentëve. Po, Njëra prej eksponentëve të Zotit Kurti. Sot tha, një çoroditun, e çorodit komplet shoshnin. Po. E ndërnori nuk e shkruani vjen. pyetjen tuaj. cilësim, Edhe Pyet, pak, pyet, jo, pyetjen jo, tuaj. pyet, jo, Do sot të cilësim, mos çu thy çu thotë. Ne nuk diskutojmë me partitë politike, Po me grupet parlamentare. a është normale kjo në demokraci? Se me kon ka me folaj. Po, a janë ata grupet parlamentare, a vinë prej një partia, prej havoje? Po ai çka tash? E qysh ti Ka po po flet me këtu jo, grupe parlamentare, s'po flet me parti politike? Po sepse çat Po kush strategji drejt që i ka qenë në parlament ata individ me cilë ti po do me fol? Partia politike. E ti me partinë politike duhet me fol. Po nëse them parti Sa ta kanë strukturë? Ama ata edhe ata Jo, jo, personalisht kanë rregulli bërë vota. kushtetues demokratik e cakton, o zoti Okej, Gashi. Mirë. Okej, vetëm pak. Ko, ti ju po doli me shëndu Kosovën me Albin Kurtin në xhungëll, ku vetet veç Luani. Po do. Ai Luani Jovi praru me dukat që e qitni në për internet. Po ma mirë se mi vetë. Vetëm pak. Karikaturin i bomave. Prit se tani mos.